Përshëndetje dashurmisht e emisionit Një Çaj Brez Shtëpisë, ku po ritakohemi edhe ditën e sotme bashkë. Presoj që dita e sotme ka qenë ditë e bukur, pasi që është fillimi i javës. Shpresoj që keni kaluar ditë të lehtë dhe të mbarë, qoftë edhe kjo një javë e mbarë, dhe unë jam munduar që sot të vim me sa më shumë pozitivitet pranë jush. Le të jetë kjo një 17 i këndshëm për ju dhe familjet tuaja. Sot kam përgjedhur të kem të ftuar një ndër fytyrat më të dashura të qytetit të Tetovës edhe më gjërë. Është një aktor i cili ka dhënë maksimumin nga vetja e tij për të sjellur në skenë skeçe të ndryshme, i njohur për të gjithë publikun më gjërë, e duan pa fund, i pëlqyeshëm në rrjetet sociale. Me shumë kënaqësi e pranoj ftesën në emision Një Çaj Brez Shtëpisë në këtë ditë Ramazanit, edhe pse agjerojmë, unë nuk mundem të aqiras me çaj, po një kafe pas iftarit do ja jap. Pranë meje në krahun tim të djathtë është Sopi. Sopi, faleminderit shumë që pranoj ftesën. Faleminderit, doktor. Dhe je pjesë e emisionit Një Çaj Brez Shtëpisë. Faleminderit, edhe pse pa çaj. Të lutem, po tash është Ramazan, s'kemi ç'bëjmë. Do. Jo, kur fillove prezantimin, thash, me siguri do vjet dikush tjetër. Pse ashtu mendove? Se shumë lëvdata, thash, me siguri. Jo, të lutem, lëvdatat nuk janë për të bërë qefin, po i meriton, sinqerisht. Pasi që ti të paktën e di shumë mirë, Sopi, sepse këtë fatkeqësi e prek vetë me dorën tënde, aktorët jo se janë shumë të vlerësuar në vendin tonë. T'jemi sinqert. Je i vetmi, mund të jeni me numbra ju, të cilët vërtet keni arritur atë emrin, famën, atë çfarë ju kërkuat që në fillim. Po tash, shif, varësisht çka je publikut, ajo edhe të kthehet. Me të thënë, nëse unë jap publikut pozitivitet, e njëjta besoj se më kthehet nga publiku, edhe shpesh ndaloj njerës rrugës, sidomos njerëzit që nuk jetojnë në Tetovë, se këto që më shofin në Tetovë për çdo ditë edhe nuk jam shumë interesant, edhe thonë, a bën një foto, edhe unë i them, se çfarë kam bërë. Po mundohem çdo situatë ta kthejnë shaka, kemi, do me thonë, e patëm pandemin, tash luftën në Ukrajinë, edhe gjithë të probleme, njerëzit depresivitet kanë sa të duhet, me thonë, edhe duhet kjo formë të kthehet pak edhe në komedi, edhe unë mundohem aq sa di edhe sa mund. Jo, si që ishte bën më së miri, dhe për të të përgëzoj. Ka nevoj njerëzit për pos problematikave që në lidhin çdo ditë me politikën, jeta në vëndin tonë, që ne do flasim edhe pak më andej gjatë gjithë temave. Sot të qëllimi të mundohemi të njojmë Sopin larkë aktrimit, dhe me thënë të njojmë kush është Sopi në shtëpi, kush është Sopi në jetën e ti të përditshme, sa është serios Sopi, apo është gjithmonë i qeshur, a që janë Sopi ndo njëherë se nuk e dim, sepse ne mendojmë që aktorët janë gjithmonë happy dhe jetë atyre është gjithmonë një varkë me lule. Jo, dhe me thënë, edhe një jemi qenje gjalla si gjithë njërzit tjerë, ne mundohemi ta fshehim shpesh herat brendësinë edhe ta tregojmë më të mirën që ju pëlqen njerëzve, po nuk jemi çdo herë ashtu. Unë në shtëpi mundohem që jem si, do të thonë, nuk e di, si gjithë njerëzit tjerë, që jem korrekt, që jem i përpikt, që jem prind i mirë, që jem burr i mirë aq sa mundem, nuk e di tash. Duhet të marim, po, të pyesim atë se sa jam, po besoj se jap maksimumin që t'jem pozitive dhe në shtëpi. Mundohem problemet që i kam jashtë shtëpis, mos i të qojnë shtëpi, do me thanë t'i mba me vete, edhe dy vajzat e mija, Jona dhe Vera, mos i din problemet që unë balafaqohem qoftë të punës apo të përditshmërisë, dhe gjithmonë në shtëpi shkoj i qeshur, mundohem me ata të bëhem më fëmi se ata. Shpesh herë, do me thonë, kur distancohem duke luajtur me ata, edhe distancohem nga vetja edhe them, a është në regullë kjo, po pas ta i them, ajtë se është në regullë edhe vazhdoj. Kush ka bërë përzgjedhjen e emrit të vajzave? Emrin e Jonës e kemi vendosur bashkë me gruan, kurse emrin e Verës e ka vendosë Jona, sepse Vera ka lindë me një gusht, edhe ka qenë kulmi i Verës, edhe Jona ka thënë, derisa ka qenë groja shtatë zënë, Jona ka thënë, nëse lindën Dimrit, do janë vendojmë Bora, nëse lindën Verës, do janë vendojmë Verë. Ide bukur. Po, edhe kështu, edhe pse ne kemi ditë se do lindë Verës në bastë parashikimi, po Jona nuk e ka ende këtë
të zbërthyer në kokën e saj. Po, edhe ka thënë nëse lind dimrit do ta ketë borë. I qoftëshin me hymër, inshallah kanë fatin të ndjekin edhe ato rrugën e babit, suksesshme. Ju punoni edhe në teatr? Po. Gjatë gjithë, sa vite ka që punoni në teatr? 11 vite. 11 vite. Si shkojnë punët me teatrin? Mirë, do me thonë 11 vite jam aktor rezident i teatrit, edhe pse nga viti 2003, më zga bëjt bëha në afer 90 vite, që bëjmë shfaqe pa teatr, do me thonë, kemi bërë shumë shfaqe kur s'kemi pas institucion teatri, kemi bërë shfaqe me vetë iniciativ, dhe pastaj ne, do njerë kemi fituar, do njerë kemi humbur, po si do qoftë, kemi mbjetuar me shqitjen e biletave. Shpesher nuk ka pas shqitje të mjaftuashme që ne të fitojmë, si do qoftë, kemi qenë shumë entuziast dhe besoj se atëherë kemi dhënë shumë më shumë repriza, se sa tash sikur kjo puna e pagesave mujore që i kemi nga ana e teatrit, sikur pak në ka bëmë parazit, edhe të presim vetëm teatri kur të realizon diçka, produksionet e teatrit, vetë shumë pak angazhohemi, unë kam qenë më shumë i angazhohem në pjesën mediale, edhe shumë pak, mendoj privatisht, kam qenë i angazhohem jashtë teatrit. Mendon që të punoni diçka risi për publikun, apo akoma jeni... Jo, ta besoj, mrenda kësa jave fillojmë një shfaqe me Kushtrim Bekteshin, do me thonë është një komedi e Molierit, po nuk e di a do jem pjesë e shfaqes apo jo, se ende nuk, po ende nuk i dim regjisori, do me thonë, regjisori cakton rolet në bas të asaj që ai e në bas konceptit të ti, edhe ende nuk e kemi një listë. Si kush janë aktorët që do marrin pjesë? Po, si do qoftë, shfaqja, tekstin që kam lexuar ka diku mbi 15 personazhe dhe besoj se do jenë... Ndër 15 më njëri do jesh, mos e zbat. Njëri ndër ta, po ende nuk e di. Po shpresojmë që do presim bukur. Besoj. Ju gjithsesi keni realizuar skeqe të ndryshme, keni realizuar drama të ndryshme në teatr, na keni sjell emocione pafund si ato të edhe pse ti njihesh për atë humorin, edhe shumë pak mund të shohim në drama të cilat janë me tragjedi, po besoj që të gjitha i luan mrekullueshëm. Tani, një pyetje që unë do ta bëj, je me mjekër. Aktorët të gjithë kur i shikojmë ne janë në këtë formë, dhe me mjekër, janë ka një qëndreshmërinjë, një Skënderbeu në vetë. E keni patjetër t'jeni kështu apo thjesht është dëshira juaj që jo, zakonisht unë zgjedh ashtu si ndjehem më mirë, me thonë, kam provu të arrisë mjekrën para, nuk e ti ndoshta i ka 6 vite, edhe pastaj, pasi e kam rritur pak, kam shku në pushim, në pushimet verore, edhe e kam hequr në pushimet verore, edhe në pasi e kam hequr e kam parë se shumë keqë është. Nuk shkon diçka. Tash, do me thonë, pa mjekrën, më duket si me qenë patesha. Shumë keq, do me thonë. Edhe vajzat shpesh, ju thomë, do e heqë mjekrën, edhe e vëndoj dorën kështu. Ata bite. Edhe them, ja, kështu do jem, edhe atë thëmë, jo, mos e hi. Sopi, unë sinqerisht jam shumë e fat, e thash edhe në fillim të emisioni që të kam sot në studio, nuk është hera e parë që e kam thirë Sopin, po shumë i angazhuar edhe me zi kemi gjetur ditën edhe momentin që ne të bëjmë një emision, në të në ka ca muaj. Edhe kërkoj në gjesë, jo, sepse nuk... Unë jam shumë i lumtur që aktorët tanë vërtet janë të angazhuar dhe t'i presim i qikë për të nasilë risit dhe gjërat e tyre më të bukura. Ke bërë shumë udhtime. Udhtime nga më të ndryshme, do me thënë goxha vite në skenë. Pasi që një është për humorun e di që njerëzit presin humorin të në pa fund, në Facebook je duke bërë namin. Po gjithsesi unë shoh që mbështetesh edhe pse je në kritik ndo një herë të partive, po merë mbështetin edhe të atyre, kjo i bie që gëzon shumë respekt dhe krenohu me veten. Cili është momenti më që sharak që ke shijuar në udhtime? Që kur e kujton atë moment, gjithmonë, do me thënë, të plasë që ishura pa fund. Nuk e di. Ka qenë një udhtim interesant në vitin 2008, nëse më kujtohet sakt. Ka pas një organizim, shoqëria kulturore Besa më duket e Gostivarit. Është një shoqëri kulturo-artistike, edhe më kanë bërë një ftesë, një udhtim 8 ditor në Itali, ku gjithë shka ka qenë e mbuluar nga organizata. Ata kanë pas disa koncerte
në disa vende, edhe kemi qenë unë edhe Mr. X-i, edhe Bekim Jahiu kolegu, që t'i argëtojmë misafirt jashtë asaj pjesës që ata, për me thanë, do jetë programi muzikor një orë, edhe pastaj do kemi edhe disa minuta, po aqë shumë do me thanë kemi qesh në autobus për 8 ditë reshtë, edhe sot e kësaj dite kur i takoj njerëzit e ati organizimi, ende e mbajnë mend, për me thanë, se sa shumë kemi qesh. Ka qenë një moment kur unë në bas të fytyrave u avëndoja njerëzit emra. Okay. Njerëzive në autobus u atregoja, do me thanë, ti e ke Tiran, do me thanë, në bas të fytyrës duhet të kesh Fatlon, për shemë. Edhe krejt autobusi, do me thanë, me 50 veta, se cilit duhet të gjej një gjavëndoj një emër në bas të fytyrës. Fizionomisë. Po. Edhe atë mbaj mend atë moment se kemi qesh disa orë, do me thanë, edhe disa ditë resht. Momentet bukura, janë momente që nuk arohen. Ja. Sinqerisht nuk e këshim pritur që të na vi pandemia. Sopi, më thuaj, si ndjehesh në mesin e shoqërisë, apo si ndjehet shoqëria në mesin tënd? Shoqëria si ndjehet, nuk e di, po sepse duhet t'i pyesim ata, po besoj se ndjehen mirë, edhe unë ndjehem shumë mirë, kam pa fund miq, edhe miq nuk i kam, do me thanë, të një profesioni, i kam profesioneve të ndryshme, edhe zakonisht kur takohemi, ata e dinë se unë nuk dua të trajtoj temë, shumë rallë trajtoj tema serioze, sepse gjithë situata është serioze, edhe tash nëse edhe unë jam serios të ai serioziteti i situatës, bëhet e tepërt, edhe gjithmonë mundohemi ti anashkalojmë këto temat serioze, edhe më shumë, zakonisht më thirin, kur ka organizimet ndryshme, dhe me thanë, janë mledh një grup miqë, po e zëmë në kodrën e djelit, në një vikend shtëpis, kanë organizu një dark, edhe më thonë, a do vish, edhe shkojmë me knaqësi, do me thonë, më lidhemi 20-30 veta, edhe, do me thonë, nga ora 8 deri në ora 12, do shtatë. Bëhet super atmosferë. Bëhet super atmosferë, po edhe gjithë pozitivitet. Kjo është më e bukura. Pasi që je aktor i njohur tashmë me emër goxha të madh, besoj që edhe ti ke të drejtën të japësh mendimin tënd për vendin ku ne jetojmë, për problematika që na rrethojnë në këtë vend. Si e shohësh ti mesirin tënd të tovën? A është tova ajo që duhet të jetë sipas tij? Jo. Të tova ka qenë shumë më mirë para 20 viteve. Ka pas shumë më shumë gjelbrim, ka pas shumë më pak vetura, ka pas shumë më pak ndotje, ka pas shumë më shumë organizime. Para 20 viteve, ndoshta në Tetov kanë bërë muzikë mbi 10 rock grupe të rinjë. Ka pas vende ku janë argëtuar rinja? Ka pas vende ku janë argëtuar rinja. Do me thonë, sot Tetova është fatkeqësi shumë e zymët, me thonë, kemi një kaos urbanistik, kemi një kaos komunikacion, kemi shumë beturina rrugve, kemi shumë qenë endacak, shpesher nuk kemi ujtë pishëm, me thonë, nuk ka ndonjë gjë që ne mund të themi se, ja, unë një politikanit një ditë i thash, ja, unë jam një iri të tovarë, edhe më thuaj nga ora 10, si ta kaloj ditën të to. Qa do bëj një, qa mund t'i themi ne një triut, edhe. Si do e kaloj ditën? Nuk kemi një qendër rinore ku të rritë do mund të vetë organizohen edhe të shfaqin talentin, ambicjet, të realizojnë projekte të tyre. Nuk kemi një vend ku njerëzit të mund të argëtohen. Për shembull, ku e di unë, një rrugë rreth lumit ku të rritë e pleqë për çdo ditë do kenë mundësi të ecin. Më thonë, të tofë, çdo gjë që mund të bësh është me pagesë. Nuk ka gjëra publike. Më thonë, unë kam dy vajza, edhe zakonisht kur dal me ata, unë gjithmonë nervozohem, sepse gjatë gjithë kohës unë duhet ecë në për rrugë, në për mes veturave, sepse trotuari gjithmonë është i zanë, pavarësisht se disa vetura merën prej të trotuari dhe qohën në vendin, po nëse merët një veturë dhe qohët në vendin e caktuar ku duhet deponohet, 10 vetura tjera parkohen në trotuar, edhe kjo mendoj se është një problem shtes për Tetovën, edhe ngulfatja e madhe me ndërtesa, do me thonë, një gjë pozitive e krejt kësaj është se
në të tof, me një telekomand mund të ndrojsh televizorat e krejt qitetit. Po ku mendon se është ti me një telekomand? Se janë shumë afër edhe nuk... Ta le pyetje në gjysë. Po ku mendoj se është i gjithë problemi këtu? Ku qëndron problemi? Nuk e di. Nuk e di. Problemi ndoshta edhe te kjo pjesa që kemi pas munges të ndërtimeve edhe pastaj i kemi keq përdor, kemi ndërtu më shumë se sa që duhet. Okej, pa marrë parasysh tash ndërtimet, po kur e mendon që e the që parë shumë bukur, se një i ri nuk ka ku ta kalon lëre ditën, po nuk kemi edhe jetë nate. Haroj që ka në klub që organizon në parti që ti të shkosh të dëfresh, nuk e kërkojmë që natë, pak të një të shtonë, si bëhet në gjithë vëndet e botës. Ku është i gjithë problemi këtu të më? Pse të tova nuk ekziston një lumëturi, një knajsjet, dhe pse është një super qyteti madhë që i ka të gjitha kushtet e mundshme që të tova mund të realizon më shumë se sa një kërë qytet? Edhe me ndoj, sidomos 10 vitet e fundit, është edhe problemi i ikjes masive të rinjës. Po pse ikin rinja? Pse nuk do t'i besën këti vëndja? Ti e një i ri, konkret i cili punon në teatr, unë e shofë shumë bukur se unë e di që u keni organizuar, se këtë doja ta cekë më vonë, po ja ku hyri tema, keni realizuar edhe një emisionin tuaj me shpenzimet e juaja, unë e shifja shumë bukur në përtetov juve që po realizon një gjdo dit bashkë me kolegun të në shokun tuaj, e nisin që e përshëndetim, e kam pas pjesë të emisionit tim, dhe mundoheni që me shpenzimet, me lodhjen tuaj, t'i falni diçka publiku të tovar. Dhe njerëzit si puna juaj janë shumë të pakt, realisht, se janë dy është një sopi dhe një nisë që mundohen të mbaj një popull të tërë të gjallë. Shif, tash, problemi me i math është problemi institucional. Me thonë, mund dalim disa individ që bëjmë disa punë vullnetare, po nuk mjafton me kaqë. Do me thonë, nëse nuk meren seriosisht institucionet me zgjidhjen e problemeve, apo me ngriqen e vetdijes njerëzve, unë me nisin kemi realizu një video para, mos ga boj, 3 viteve për vetdisimin e njerëzve për mos hudhjen e meturinave vende pa vend. Edhe unë me të njëtën ide kam shku në komune dhe ju kam thënë se unë duat të bëj disa ide si kjo për çdo fenomen, do me thonë për policin, për zjarfiksin, për parkingun, për mbeturinat, për pastrimin e lumit e kështu me ratë. Mirë po, kjo ka një kosto, sepse unë mund të vendos vetën shërbim qytetit, edhe, do me thonë, unë nuk kërkoj honorar për punën që do e bëj. Mirë po, për të bërë një video... Në mënyrë të profesionalizuar. Profesionalizuar, do me thonë, duhet një kameraman, një montazher, një tonist e kështu me ratë, edhe nuk mund unë t'i ftoj një grup njerëzish edhe t'ju them hajdi vullnetar se duhet të ndimojmë komunën. Edhe këtu pak është problemi i institucionit, sepse vetëdijen e njerëzve nuk e shohin në mënyrë afatgjate, po mundohen t'i amortizojnë njerëzit që janë penges në rrugë edhe kaq. Kjo është fatkeqësi, sepse Maqedonia vërtet ka ikje masive, sidomos tani pas Covidit më, dhe me dhe unë e shikoj që çdo ditë po bëhet nami, autobuset vend nuk kanë për të ikë. Po edhe nga njëra anë unë ju hap të drejtë, do me thënë, deri sa unë nëse një 18 vjeçar më thotë, mi jep 3 arsye pse të jetojnë të tovë, unë nuk mund t'ja japë, do me thënë, atërë duhet t'i them, shko edhe, po besoj, kjo rini që ikën sot, mas disa viteve do këthehet. Unë jam shumë optimist se do vi edhe do vi me një kultur tjetër edhe me një mentalitet tjetër edhe unë veç në atë form e shof se të tova atër do të filloj ka e mbarë. Që do tjetë edhe në favor të qytetit të të tovës. Po, simbas teje, simbas kënd qëndrimit të në cilja është puna e parë që këto duhet pa tjetër të fillojnë të bëjnë në të tovë? Në të tovë unë me shumicën e njerëzve që i njofë në politikë që janë, me thonë, ka disa punë që bëhen me investime edhe ka disa punë që bëhen pa investime. Me thonë, pastrimi i lumit nuk kërkon asë një investim. Lirimi i trotuareve nga uzurpusit e ndryshëm që kanë hapë dyqane në trotuare, bëhet pa pagesë. Shumë gjëra në të tovë që mund të bëhen pa investim apo pa një koncentrim të madhë komunës. E pastaj, nëse flasim për investimet e
kapitalit komunës, mi thënë, gjëja e parë që duhet bëhet është çlirimi i komunikacionit. Unë nuk jam një ekspert i komunikacionit, po e di se ka njerëz kompetent për këtë punë, edhe duhet të tova të krijoj rrugë apo rrugica, sepse nuk mund të ngulfatet të tova vetëm me dy rrugë. Rrugën e Ilindenit edhe rrugën industriale, do me thënë, gjithë makinat që shkojnë nga pjesa e Jazhincës për Ngustivar, do me thënë, vetëm dy variante i kanë. Shumica e qyteteve në botë e kanë zgjidhur këtë problem, edhe ne nuk duhet të zbulojmë diçka, ne duhet vetëm të marrim një model. Do bëjmë shkencë. Jo, jo. Ka shembull qytete si Tetova në Sloveni, në Slovaki, mos shkojmë në Suedi edhe në Francë, po këtu afër, në Hungari, në Bulgari, edhe të marrim një model edhe ta shohim si e kanë zgjidhur ata problemin e komunikacionit edhe e marrim e implementojmë. Nuk duhet bëjmë shkencë. Tash a kushton, as kushton. Nuk e di, po shumica e qyteteve, sidomos shembull janë qytetet e Slovenisë, që janë edhe qytete shumë të pastërta, edhe qytete shumë të rregullume, do të thonë, qoftë në aspektin e urbanizmit, qoftë komunikacionit, edhe duhet merret një shembull prej atje. Sillet këtu. Se ka të bën pak edhe me kulturën, ëh, do të thënë edhe njerëzit janë të kulturuar në atë formë, në atë model që edhe qoftë edhe një mbeturinë mos udhet në rrugë. Po pastaj edhe pastërtia e qytetit ka të bën shumë. Edhe mjetet janë, ndoshta të ne mungojnë edhe mjetet për pastërtinë e qytetit. Shqip, shumica e gjërave janë ndërlidhura njëra me tjetër. Nëse unë kur e kam pyet njëherë një udhëheqës në komunë, pse nuk pastrohen mbeturinat për çdo ditë, ose dy herë në ditë nëse ka nevojë, tha se nuk kemi mjete, se qytetarët nuk paguajnë. Po. Thash, pse nuk i detironi qytetarët të paguajnë? Tha se nuk kemi mekanizëm, edhe unë ja tregova një shembull që ma ka tregu një shok për një qytet jashtë, do me thonë, ai qytet është shumë i pastër, edhe ata e kanë zgjidhë problemin e pastërtis duke e lidhur ndërmarjen komunale me polici. Edhe njerëzit që kanë borç në ndërmarjen komunale, kur shkojnë polici, nuk mund të nxjerrin as letër njoftim, as të regjistrojnë veturën, as të marrin dokument. Është shumë e mirë. Duhet ta pastrojnë borxhin ndaj ndërmarrjes, edhe pastaj edhe thash, besoj e njëjta mund bëhet në Tetovë, nuk ka ndonjë filozofi. Po, po i kjo, do të thënë vetëm duhet një vullnet edhe dëshirë për të patur një Tetovë sa më të mirë. Kjo është e gjitha. Jo të mbeten vetëm fjalë, por të realizohet të gjitha me vepra. Sopi, do dalim pa nga Tetova, do kthehemi në natyrën tënde. Më thuaj si është sopi në shtëpi. Do me thënë, gatuan sopi? Pregatitën do një ushim kështu, apo shumë larë këtyre gatimeve? Më një emision tjetër, dhe tha gatuan, thash po, dit i hapë konzervat, të ajo. Jo, realisht, gjërat që më shkojnë për dore, i bëj pa problem. Do me thënë, nuk është se dit bëj shumë gjëra, po ata që i di, edhe, do me thënë, sidomos tash në Ramazan, e kam si ritual ditor, do me thënë, para iftarit, do me thënë, diku në ora 6, përgatis disa feta buk me vajulliri, me hudër, edhe janë shumë të gëndshme. Po, edhe atë e di edhe procedurën, do me thënë, komplet, pastaj ndimoj në shtrimin e ushqimit, iftarit. Po, pa problem. Gjitha gjërat që dit i bëj, i marrë fëmijët i vesh, i gjvesh, do me thonë, kur e bëjnë nevojën pa pas një problem. Dhe ajo që kërkohet, do me thonë, prej moj që unë dit të bëj, e bëj pa problem. Çdo të thot fama për ty? Nuk e di, do me thonë, nuk është se kam shkruar një status para dy viteve, me sa më kujtohet, dikush më tha, ty të njef krejt Maqedonia. Thash, në regull, po Maqedonia nuk e një askush. Dhe nuk e quaj famë, do me thonë, sinqerisht, jemi shumë vendi vogël, edhe në vitin 2019 kam pas një udhëtim me ambasadën e Amerikës në Shkup, në Amerikë, edhe kur kam taku njerëzit që janë vërtet të famshëm, edhe janë shumë të thjeshtë, me thonë,
mund them lirisht shumë atë thirë se unë. Edhe atëherë kam pas se fama si duhet të jenë njerëzit modest. Kemi ngrënë një darkë bashkë me ish ambasadorin e OSBE-s Kosovë, ka qenë atë kohë, William Walker, në Washington. Edhe njeriu ka qenë ambasador në disa shtete, me thanë për gati 3 dekada, sidomos në Amerikën Jugore, edhe thjeshtësinë aty, do të thonë, nuk arrita perceptoj edhe sot e kësaj dite. Edhe njerëzit që janë të famshëm, po tamam të famshëm, janë shumë të thjeshtë, kudo që i takon ato janë të thjeshtë, njerëzit që duan ta luajnë famën, atëherë komplikohen. Po sa këtu, do të thonë, këtu nuk mund të themi të famshëm, se jemi shumë vend i vogël edhe një profesor në fakultet në thonë të këtu edhe po të shesish fara, dhe me thonë një njojnë të gjithë, a i që shetë fara, edhe nuk është se... U më të ta që ka ndryshuar puna e famës, sepse në TikTok duhet vetëm të bësh një butalalike dhe fiton emrin, s'ka nevoj të investosh. E ndjeka një video një dit, a i tha video në matë shikume e kam, tha tu i jam shu me shalizës në shkelë. Nëse logaritim famë edhe këtë pjesën... Që mund të kështë bërti për famë atëre, pas e i kam shumë me shalitës? Jo, shive, unë shpesh e them se ndoshta është fatë keqësi apo fatë mirësi që ne kemi një profesion që jemi gjdoherë në vëmendjet publikut, po e bëjmë një punë si kretirë. Unë e logaris një punë. Vetëm se është një punë e dukshme. Vetëm është një punë që ndiqemi nga kamera apo ndiqemi nga publiku, po në fund prapo është një punë, me thonë si muratori, apo automekaniku, apo tjetëri, e bëm punën e vetë, edhe paguat për punën e vetë. Thash, ne kemi fatë që jemi në vëzhgim publiku gjithmonë, edhe kjo puna e famës nëse mund të quaj, në sjellë shumë benefite, sepse njerëzit njofin edhe të bëjmë shërbimet ndryshme. Kur jetë puna e benefitit, ke përdorë në njëre emrin për të shuar në një problematik ose për të sosur dhe një punë pak më shpetë? Në disa raste, po, nuk mund të them se jo, po në shumisën e rasteve jo. Thënë, të tregoj, ka qenë një rast para 2 viteve, kur ishin bankat në të kulmin e tolovis, ku njerëzit pritnin me radhë. Edhe unë kam pas një punë bank, është dashtë të marrë një dokument, në letër, nuk kam mund të bëj online, edhe kam shku të banka edhe i kam pas e gjikundi 50 veta presin. Edhe e përra një mesatare, nështë nga 2 minuta u shkon, me thënë duhet 100 minuta, dikundi 4 orë. Nëse nga 2 minuta. Logaritën nëse janë nga 5, dikundi 7 orë duhet presë rend. Edhe dolja i sigurimit, tha, cilë është problemi, unë i tregova, tha, ta kryu, unë thash jo. Edhe zbashku me mu, që e përshëndes Krenar Osmanin, Krenari ishtë bashkë me mu, edhe tha, po pse nuk kryin punë, thash jo. Unë zdu të përdorat emrin që... Edhe pastaj më vonë, Krenari ka shkujt një status që unë jam qytetari shembullor, sepse, dhe me thonë, unë duhet merem si shembull, sepse e lutja i sigurimi i bankës që t'i krim punë, po ki nuk u pajtu me... Atë përgjithsi nuk e shfitzoj, dhe me thonë, kur insistojnë njerëzit, edhe kur e di se nuk i bëjt dëm askujt, thonë, unë nuk mund të shfitzoj emrin nëse hyj parent. Këtë se bëj kur. A është kishë përdorimi emrit realisht, nëse ti e njeri me ndjenja, është kishë përdorimi emrit. Edhe unë presë në rrasë i gjithë qërët, edhe nuk e kam problem. Sepse ne nuk kemi asë kushi për të hyrë para gjithve, sepse dhe ato të shkretët, se mos për e shikon që janë njerës në vite dhe presin aty në të ftotin të ngrot, imagino se... Shpesher njerëzit pasi u hinë zyrë, thonë, po pëse s'ke tregu se ke prit në rrasë? Po jo, kam prit edhe do vazhdoj të presi. Normalisht është në respektët të gjithve. Sopi, më thuaj si është një dita jote e djelë? Nuk është se ne artistët kemi... Bëjmë cudira. Jo, nuk besoj se i kemi ditët e ndame, do me thonë, gjitha projekte që i kam realizu deri sot, do me thonë, djelën e kam pas ditë pune. Shumica e shfaqeve kur punohet edhe të djelave, me thonë, regjisori e cakton kur do jetë dita e lirë, nuk është dohere djela, mund tjetë e mërkura një dit e lirë, varsisht,
edhe nuk është se po ditët e diela kur i kam të lira, ecin mal edhe eci shumë. Me thënë, bëj 15 km ose 20, edhe më pëlqen natyra, më pëlqen mali, edhe besoj se shumë inspirohem. Kur jam vetëm, edhe zhvilloj imaginatën më shumë, edhe qetësohem, edhe kur kthehem e shoh se kthehem me një energji më pozitive, po. A cili është mali më i bukur që ke shikuar pasi u thon për male? Në zonën tonë flas. Në zonën tonë është pjesa përmbi kodrën e diellit që vazhdon për në Leshnicë. Është më e bukur. Është pamje e mahnitshme, domethënë njerëzit që nuk kanë shku duhet urgjentisht të shkojnë, po sidomos pjesa e muajit mesi i majit deri në mes të korikut, ku nuk është shumë vap, se pastaj fillon vapa edhe nuk i përballon. Është një pejzazh i mahnitshëm. A ka momente të cilat të kanë dhënë emocione deri në lot? Cili është momenti më i vështirë në jetë që nuk do të haroj asnjëherë? Nuk e di, ka shumë momente, do me thonë, sidomos kur luajmë shfaqe, janë në premierë është çdo herë njëjtë emocion, pavarësisht cila premierë është. Është shfaqja e parë, është shfaqja e 10 apo shfaqja e 20 që e luan karrierë, emocioni i premierës është për herë njëjtë. Në fillimet e mia të karrierës, mendoja se vetëm unë kam atë shtrëngimin, gjoks, gjerësitje, problem, një farë nervoze e padefinume. Pastaj kolegët më të vjetër më thanë, edhe unë mendoja se kjo pjesë do kalon, me thonë, do vazhdon një vjet, 2, 3, 4, edhe do hiqet kjo, po. Edhe kolegët më të vjetër thanë, kjo do vazhdoj deri sa ngjitesh skenë, do me thonë, mos prit që një dit të shpëtosh nga kjo. Të shpëtosh nga kjo, do me thonë, nuk shpëtohet, edhe e di se është momenti i premierës është shumë i sikletshëm, se janë të përzira shumë, thanë, ajo frika para publikut, ajo përgjegjësia, pastaj emocioni i shfaqjes, pastaj edhe pritja nga ana e publikut. Më thonë, logarite, ti del nëse është komedi, ne zakonisht presim se publiku do qesh, ndonjëherë publiku nuk qesh. Edhe të shtonë. Edhe po, është pak problem, ose ndonjëherë qesh publiku shumë më shumë se sa ne kemi mendu, edhe shumica e batutave që i kemi, do me thënë digjen, sepse nuk dëgjohen prej qeshurave që bëhen publik. Je shumë high, do të them, je shumë high në Facebook, shumë të duan, shumë ndjekje, të shuajmë një kurejshti këto followers të ndjekësit i ke blja, për janë të tutë? Jo, fatë mirësisht ndjekësit në profil nuk blihen. Janë të tutë? Ndjekësit blihen në për fanpage, kur është fanpage, atëherë ndoshta janë e blihen, nuk e di si sakt, po në profil e di sigurt se nuk blihen. Edhe ndjekësit i kam original sepse nuk janë bërë për një herë, do me thanë, Facebook-un e kam nga viti 2007, nëse s'ka boj, edhe, do me thanë, janë një nga një, do me thanë, nuk është se kanë ardhë të turme. Të gjitha të. Kanë ardhë gradualisht, si mbas emrit edhe ndjekësit. Ka pas komente që nuk i haron do njerë, cili është komente që të ka bërë më shumë të qeshesh edhe komente që të ka acaruar më shumë? Nuk mbajnë. Do të kujtoj e ndë një? Po, mund është, nëse. Jo, unë të kujtoj edhe, do të kujtoj e ndë një? Jo, nuk. Zakonisht, komente t'i marë shumë me sportivitet. Jam i vendishëm gushu një status se do ketë edhe kundër, edhe pro, edhe nuk më bënë përshtypje edhe kur më kritikojnë, edhe kur më thonë se e kam gabim, se unë e di se shpesher e kam edhe gabim. Po, kryesori është tapim... Ti të shprejsh me ndimitën. Po, të shprejsh me ndimitën edhe tapim debat. Tash e diskutojmë, pastaj a jam gabim, pas jam gabim. Vetëm një gjë që mbaj mend më shumë, para disa viteve, një portal partijak, me siguri, ka bërë një lajmë, unë kam shkruar diçka në Facebook, edhe portali e ka marë të kundër tënë, edhe ka bërë një lajmë kundër meje, kinë se kam thënë diçka tjetër, edhe pastaj krejt komentet në portal kanë qenë... Kundër portalit. Kundër portalit për mu. Kështë dështimi portalit. Edhe për këtë pjesë ndjehem rahat, do me thënë, e di se Facebook-un e përdor
vetëm për gjërat mira, më thon kur nuk e kam përdor për ta shantazhu diken, për ta kërcnu diken, për ta kesh përdor diken, më thon gjithmonë e përdorim Facebook-un për ndihmuar diken, për shpesh më dërgojnë njerëzit dikush që ka nevojë për ndihmë financiare për shërim jashtë vendit, ndihmë për dhurim gjakut, e këto edhe i bëj pa problem, nuk... Do më thënë një gjithmonë humanist në shpirt. Po, gjithmonë në shërbim të publikut, se besoj se nëse janë dikundi mbi 16.000 ndjekës, me thënë ata më ndjekin për diçka, edhe një ditë kur i thash prindit tim se më ndjekin 16.000 persona, tha, çfarë ke bo? Thash, kur zhohë s'ku më bëhë, përshë më ndjekin ato. Se zakonisht nëse të ndjekin, ke bëhë diçka. Qëpar ke bëhë, ke bëhë në e budala dikë? Po, forë më shakaj. TikTok përdor? Jo. Me ndonë të bësh aktiv në TikTok? Pse? Jo, nuk është tereni imi. Njerëzit që kanë TikTok, edhe një video e ime u bësh virale para një jave, që kam tregu një barcolet me një organizim, edhe ma tregojnë njerëzit se je bëhë viral në TikTok, njerëzit të dërgojnë ndi këndi, po e shohë se nuk, unë mendoj se nuk ka ndo një vlerë konkrete në TikTok, dhe me thonë, më lidhen shumë njerëz që zdin të bëjnë asgjë, edhe më bëndohen të bëjnë diçka, nuk dua të jem pjesë asaj e asaj turme, nëse ndryshon, ku e di, unë algoritmi, koncepti, ajo, ndoshta edhe do jem. Nëse se e bëjnë edhe për benefitit, se ka benefitit mira nga TikTok, po bëjnë goxha para. Ta shife, ndjes për publikun edhe duke shi drog njerëzit për një para, edhe duke dhanë para me... Kjo është stili me letë. Po, kjo është një formë e letë, po unë nuk jam... Shifë tira, asë njerë njetë nuk jam koncentru të pjesa materiale edhe nuk luftoj gjërat ti masë me para. Me thonë, jam i knaqër me këtë që jam. Paraja për të s'ka vlerë. Jo, ndoshta është e rëndësishme, po nuk... Jo pa tjetër. Jo e pa tjetërsushme, që do me thonë, nëse unë me të ardhurat që i marë nga teatri dhe nga projektet e ndryshme që i realizoj, jam i knashur, tash nuk e di të hynë në një botë ku njerëzit të të ofendojë. Unë nuk e dëroj ofendimin, sepse nuk ofendojë askente dhe nuk... Tash nëse hynë të ajo bota ku njerëzit me ofendime bëjnë para, atër është... Jemi në regu. Qëtër diskutim. A ju ka dënuar në njerë policia? Po, dyherë. Dyherë nga 400 euro. I ke paguar? Njërin dënim, po. Dënimin tjetër nga se dikush në gjykat më njëte, ku e di shka, tha duhet paguash vetëm shpenzimet administrative, do shta 20 euro dikundi. Po, njërin dënim, po. Edhe e keqja ma e madhe, sepse policët shqiptarë nuk më kanë ndalu asë njëherë. Me të tanë edhe kërë më ndalojnë, nuk më kërkojnë asë dokumenta, se e dinë se gjithmonë jam i përpikt me... Jo, edhe jam i përpikt me këtë punën e ligjit dokumentave. Po dyherë që më kanë dënu, kanë qenë të palës tjetër, edhe nuk më kanë njoftë. Ma dje, në atë periudë kërë e kam hëngër një dënim, kam punu në Alsat, edhe polici masi e kam arat më shkruaj dënimin, më ka thonë ku punon, i kam thonë në Alsat, o ndalë është me duhe dhe pak, a duhet, po pastaj edhe ndoshta jam sjell keq, ka qenë shumë vonë, vajzën e kam pasë vetur duke qarë, edhe ndoshta edhe kjo pjesë, se ndoshta edhe do më lëshon të pa dënim, po edhe pajtuam se kam qenë ndoshta edhe pak i pasjellshëm në atë rast, edhe kam hangër dënimin. Sa është nervos sopi? Mund të cemë shumë. Shumë, do me... E kam një nervos pak jo... Jo stabil. Jo si kretë tjetë, do me thonë, bëhem nervos me njëherë edhe me njëherë më kalonë. Me thonë, nuk është se... Nervos me sti. Mbaj natë me ditë, po më shumë bëhem nervos kur njerëzit nuk e bëjnë punën e vetë. Do me thonë, nëse unë bëj një punë, edhe një punë duhet të bëjë Tironi, pastaj prej punës ti të varem edhe unë, edhe Tironi nuk e banë, edhe këtu nga dohet, këtu jam shumë nervos, edhe jam i pa tolerushëm, edhe shpesh her jam edhe ofendus.
ndaj njerëzve, po në kuadër të punës, jo në kuadër të asaj private, jo. Sa flen sopi? Shumë pak. Shumë pak, po, zakonisht. Unë kam dëgjuar që njerëzit inteligent flenë shumë. Se i beson po, t'i pak? Po, s'jam unë inteligent. Të dhe ato që flenë shumë, janë inteligent. Jo, nëse e marrin mesatare, ndoshta e kam 6 orë. Gjumë. Ose më pak. Po, në sa ora zjo është zakonisht? Në ora 8. Edhe, pasi që shkon edhe në punë. Po, flej zakonisht në ora 2, në ora 3. Zakonisht shumë pak gjumë realisht. Shumë pak, po, po kështu jam mësu edhe nuk besoj se... Nuk është se është në një jo. Ndryshimi math. Po, dikush tha për të fitu pesh duhet të flejsh, thash nuk fitu jam pesh asë njëherë. Në regu, ja. Po. E hoqë edhe këtë dilemë për da vetës. A je i për mbushur shpirtërisht? Po. A je në kulminacionin e jetës? Jo, nuk e di a jam në kulminacion, po mendoj se jam i përmbushur. Kam një grua shumë mirë, kam di vajza, bëj punën që e dua më shumë ti, kam shumë miq, shumë shok, njerëzit thonë se më duan, tash nuk e di asa është të duan, të duan, sepse kam shumë ndjekës, edhe besoj se tash është kulminacioni, nuk e di, po mendoj se jam i përmbushur edhe nuk mendoj se kam ndonjë boshllëk që... Cili është mesazhi i sopit për tetovën e ti të dashur? Për njerëzit e... Edhe për njerëzit, po edhe për tetovën? Njerëzit duhet të jenë sa më pozitiv, të shohin se nuk... më zbëhen shumë materialista, me thanë, nuk është materialia që i zgjidh gjitha problemet, me thanë, nëse materialia i zgjidh një problem, ti shton edhe tre probleme tjera, të mundohen të jenë më të qetë, më komunikativ, edhe ti tregojnë apo ti diskutojnë problemet që i kanë me njerëzit e rrethit, familjes, shoqërisë, kujt. Ne shumicën e gjërave i fshehim e pastaj ato sikur na gryejnë brenda për brenda. Duhet bëhemi më të qetë, të jemi më pozitiv, edhe më direkt. Edhe më direkt, edhe ti themi gjërat që i mendojmë. Unë gjithmonë kur më pyesin për diçka, gjithmonë e them atë që mendoj se është e drejtë. E vërtet. Jo atë që mendoj se mund të kem një benefit dikun, edhe nëse e thoni gjithmonë drejtën, besoj se e drejta du të këthejt për e. E vërtet është. Unë të falenderoj sinqerisht, e din se vetë ke punuar në për televizion, e din shumë mirë se emisionet janë me kohë të limituar. Unë sa do pak u mundova të sjell te publiku çdo mundësi të anës tënde, edhe pse ti ke shumë për të folur, sopi nuk është se ke 40 minuta apo 30 minuta karrierën, po karriera ajo të don një emision goxha të gjatë. Edhe humori që marrim neve nga rrjetet tuaja sociale, po edhe ashtu nga skeçet humoristike që bëni juve që ne i shohim në Facebook, që sinqerisht na keni argëtuar pa fund, u kemi ndjekur, edhe u kemi dhënë pëlqyeshmërinë tonë, njerëz si juve na duan në vendin tonë. Edhe njëherë të falenderoj shumë pa fund që ishe pjesë emisioni Një çaj për shtëpi dhe shpresoj që prapë të kem pjesë të emisionit. Faleminderit, kënaqësi. Të lutem. Të dashur miq, ishte gjitha kjo çfarë ne kishim përgatitur për ditën e sotme. Bashkë me Sopin e urojmë që Allahu t'i pranon agjërimin, iftar të këndshëm dhe do të takohemi nesër me mysafirin e radhës. Deri nesër, miru takofshim.